kanë një histori suksesi, edhe janë motivuese për njerëzit, më thonë, janë motivuese. Mirë, po kalojmë te kjo tema e nxehtë ditëve të fundit. Apo bëhet as po bëhet asociacioni tash se tashi duhet më thon ato që i kem thon shpesh, më thon nëna Leons, për tjert nuk e kam në plan me fol që jemi në situatën në cilën duhet me e kry marveshën edhe me e pranu planin franco-gjerman për shkak se gjdo vones nuk është mon dëm të askuj tjetër për post Kosovës, edhe unë shpresoj që një ka me u prodhu një draft statut sa më mirë që tjetë më undur, por unë po besoj që tashmo është ose oportunizëm ekstrem, ose naivitet ekstrem me supozu që nuk ka me u bo. Ka me u bo, edhe përvoja nga tregon, përvoja e të pak të 25 viteve të fundit, nga tregon që sa më e madhe të jetë rezistenca për me marrë një veprimi cili duhet me u marrë, aq ma zërë ka me qenë, edhe aq ma keqë ka me qenë. Gjitha përvojat nga tregon. Apo vrenë që ka rezistencë prej qeverisës aktuale? Për njerë, nuk e di, tash i duhet me pa që ka ndodhë ditë të fundit, për shkak se nuk i kemi krejt kjarta. Kryetori Haradina dhe Besnik Tahiri, shefi grupit parlamentar, kanë qenë djemë takim, dhe jo është ofru me ledzu draftin, po ka një farë marveshje mos me marrë ashtu fizikisht, mos me dalë. Kemi diskutu dje konkretisht për disa prej pikave që jënë. Ka pika cilat jënë brengosëse, okej, ka pika cilat jënë brengosëse, po kjo është një tem tjetër krejt. Unë po mendoj që Kosova i ka humbë të pak të në 2 vjetë tash. Kryeministri Kurti ja ka humbë Kosovës 2 vjetë, edhe nuk ka fitu kur gjo për këto 2 vjetë. Vetë sa e ka kompliku edhe ma tepër situatën për Kosovën, jo për vetën e ti. Kështu që nuk ka logikë mos me ecë për para në dakordim, prapë po them në dakordim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Unionin Evropian. Nuk kemi tjerë, nuk kemi variant tjetër, edhe nuk kemi me kënd me punu, kërkush tjetër së nga do. Prej 2013 është si tem. Absolutisht. Edhe është një 10 vjeçar. Absolutisht. Nëse ndalemi me pa, a ka ndryshim të materjes, a ka ndryshim të pozitës gjeopolitike të Kosovës, a është ma mirë tash, a bjen ma mirë tash me pa, sësa atëherë? Këto nuk mundem me ditë, në Kosovë është kriju për një ko seriosisht gjatë, është kryu bindja që asociacioni është katronë Kosovën, o bo rezistence madhe edhe publike. është kryu kjo percepcion edhe kjo gogol, edhe në këto rethana, gjithmonë ka pak hezitim, është e kuptushme, që mundet me pas pak hezitim, a hezitim mundet me qenë qoftë racional, më thonë përshkak të materjes, po mundet me qenë edhe puro politik, më thonë populist një farforme, mirë po, Kosova duhet me kuptu, politika duhet me kuptu që është diçka që duhet me u bo, edhe me kuptu që historia nga tregon për gjitha rastet, që sa më shpejt që i kryjmë këto detyra, ma lehtë kryhen edhe ma të mira janë, sa ma vonë vimë atë këqia. Pa i bje që do të ketë vetëm pasoja, e nuk do të ketë evitim. Shiko, Kosova është në sankcione, nuk duhet me haru se ne nga njerë po harojmë, edhe nëse këto sankcione nuk jënë totalisht shkatruse, edhe pse domet mëdha janë të bo në Kosovë, duhet me e kuptu, prapë se prapë veç për imazhin tonë si shtetë i ri, si shtetë i ma i ri në Evropë. Në në sankcione. Veç për imazhin tonë, veç për mesajin që e dërgojnë këto sankcione, është shumë keqë, është shumë keqë. Në fakt, ka fillu me u bënë normale, edhe sankcionet, edhe gjuha antiperendim, edhe ka fillu me u pranu diskursi